Qa ke ndërtuar, Ola? Ja ta themun, Romeo jam. Romeo jam ta themun. Romeo jam. Ai që ke mbrojtur ti jashtë. Ai që ke mbrojtur ti jashtë, ai jam. Ai o që ke mbrojtur ti jashtë 60 ditë. Ai jam. Po më kujt fare se dua të flas. Po mirë do të flas ndaj se duam të flas. Po mirë po do të dëgjosh se s'ke çamun. Simulon dot veshët. Nuk simulon dot veshët. Jam Romeo, ai që ke mbrojtur ti jashtë valla. Që ke dalë ke mbrojtur deri në 5 mëngjesit. Dhe gartu brenda ke qelluar vetëm për interesat e tua dhe ke mbrojtur jashtë vetëm për interesat e tua. Dhe i aq i lodhur saqë dole gjithë kohës dje në darkë, bje gjithë këtu, theve godën, dhe nuk dole asë në prime. Je analfabet kronik. Deda të dua në finale. I dështuar. Po, këtë do të thuash që s'ke argumenta, këtë do të thuash. Le, Dion, jam dhe unë në finale, nga muri, la. Do e shikosh ndeshjen, e mba më di. Te stadiumi, e mba mënd, te stadiumi. Pa bilet. Pa bilet. Unë jam tip tjetër. Pa bilet. Po, pa tjetër do ta bëj. Do e shikosh finale nga muri. Do ta bëj. Nga muri. Le të dëgjoj, dua ta shikoj. Do ta bëj. Hapi sekondë duan. Le të dëgjoj, jam dhe unë aty. Deda, të dua në finale, deda. Unë dhe ti, ta them në mënyrë dashamirëse se s'dua debat. Igor e i lodhur. Thuaj na një gotë. Ola, di si e? Di si e, Ola? Dua unë të flasë. Di si e? Ja, di si e? Si, dua unë të flasë. Si ka ardhë dita me i ta. E shikon, vite krevatja ti. Igor e se s'dua të flasë, po të temo. Më fol me gojë, s'dua të shumë. Shumë, po ti do të i qëllosh, po të damë. Igor e se s'dua të flasë. Legion! Legion! Legion, duhet isha dhe unë në finale. Deda, bashkë të dy. Bashkë të dy. Po si thosë Elianit. Si i thosh Eliamit, lere se të nëzora mire, e more veshë, fute në lojta, jene regull, i thosh të Francis, shpëtove nga nominimi, se të shpëtove onë, si së të një zorë në ma. Te me vete në përshkë. Igo bulo, kogë të i gjumë. Ure, i tokë, e parti për vlog, i thua shika ande i tjedri, e të vi këtu, duat të plasë unë, të. E ke parë, e ke fritë këtë, nga super lojta i matë, e?